A e din ti vla që Dejjali ka dal në kohën e pejgamberit alayhis salam? Ke dëgju besoj, apo është i hadith që transmitohet? Nga një sahabesh. Fatime të bintu Qajsh se ka pasemi. Fatime. Fatime a thot isha në shpi. Dhe është i rezanin në xhamin e pejgamberit alayhis salam në një kohë që s'kishte namaz. Kur u thirrte, kur thirret e zani, në një kohë që s'është namaz, ka një ngjarje të madhe, duhet ndjetën njerëzit në xhami. Pejgamberi ka pasur si traditë. Dhe thotë kam dëgju e zanin në kohë jo të namazi. Edhe kam dalë dhe unë. Se gratë atyre kanë qenë vullnetshme dhe dojshin me ditë që apo ndodhë dhe me morë informacion dhe dije. Thotë është mush xhamia. Kanë qenë, thot, burrat para dhe gratë u falqin mrapa. Unë kam qenë safin e parë të grave, thot. Fatimetu bintu Qajs. Kështu e ka, kjo e transmiton këtë hadith. Tel Muslimi. Këtë hadith sakt. Thot, pejgamberi a.s. u ngrit dhe tha vlezër dhe motra. Nuk ju kam thirë për diçka e cila ju gëzon apo ju frikson, si për shembull mos ndodhte i luftë ose kishte i problem ose është gjë e veçantë që u kam thirrë sot. Gjithë sot u shtangën me ditë çka ka ndodhur. Thot temi me dari, kështu e ka pas emrin. Temi me dari më ka ardhur në xhami i fesë kristiane. Masi më ka tregu një histori, më ka dhënë besën dhe u bë musliman. Kisha dëshirë ju begatofti madhi Zot që ju dëgjoni çai ka ndodhur këtij. Pra po flasim për Dejjalin, po fillojmë që në kohën e pejgamberit alayhis salam. Çështja e Dejjalit është çështje e madhe. Ka thonë pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam, çdo pejgamber i Zotit nga Nuhu e mbrapa ka fol për Dejjalin. E ka paralajmëruar dhe ka tregu kush do jetë Dejjali. Jo sa profeti jon, po ka dhënë shenja. Ka thonë, ato tregun, kursa i do dali, në basi unë jam pejgamberi i fundit dhe ju jeni ymeti i fundit që do mbyllet kjo botë. Ska shanse mos dali. Do dali edhe do dali në fundin e botës. Edhe një kur lutemi në të shehut nga lutjet e famshme, themi o Zot në mbron neve nga zjarri i xhehenemit, nga dënimi i varit, nga sprovat e jetës e dekës dhe nga sprovat e Mesihut Dejjal. Pra është ai çështje e madhe, sa më qofë se të kap koha Dejjalit, ka shumë mundësi ta kesh 100% venin xhenem. Prandaj lutesh. Se kush është fitorja madhe xheneti, kush është humja madhe xhenemi, se nga kjo botë do ikim ne siç kanë ik brezat përpara. Ne kur lutemi, lutemi që të na ruaj Zoti nga Dejjalli. Pse? Se po doli, ti ke bëu dua inshallah Zoti të ruan. Ai që e rëndësishme është çështja, dhe çdo pejgamber duke ditë që s'do vi prap ka tregu. Siç kanë tregu për pejgamberin ton, kanë tregu për një dëm të madh që do i vi botës. Se i ka ardhur tur pejgamberëve çfarë do ndodhi kur të vijë Dejjalli. E di çfarë do ndodhi? Do rrit njerëzit tu ju fal Dejjallit. Subhanallah. A themi ne la ilaha illallah. Njerëzit do thojnë Dejjalli është Zoti. Por ne është dëm i madh, do t'i fusi njerëzit në shirq e do t'i humbi njerëzit e do t'i prej biletën për zjarr xhenemit. Thot pejgamberi selam dëgjojeni temi me darin çfarë do t'ju thotë. Edhe do të dëgjoni thot që do thot ato që ju kam thonon. Por pejgamberi i Zotit. Ska dyshim. Thot temi me dari fillot të regoj mes xhamis. Thot hypëm në një e ndet. Në basi jetëm një farë kohë, bëshim biznes. Në kapi një ciklon i madhë, ere madhe, dalë të mdhaja. Dhe për një kohë kemi mbetur në përdet nuk dishim se ku po shkojmë. Deri sa shumë për atyre që ishin vdiqen dhe një pjesë e jone e vogla dolëm në breg në një ishull, pa ditë ku janë. Gjoja e parë që na doli, thot që na tmerroi, ishte një krijesë që kishte aq shumë flok, sa nuk u dukte pjesa e parme nga e mbrapnja. Temi me dari të tregu që e ka ndodhë, me njerëzit dëshmitar bashkë me të. Dhe e kanë pytë, kush je, si që uesh, dhe s'po dim ku ke fillimin dhe mbarimin. Ka thonë Gjesase. Shisa sakt. Thot që e më Gjesase. Por thot, mos më pysni mua. Sepse atje të ka e shpel, ju pret një person, që shumë mal ka për atë që do t'i thoni ju.
dhe thot u friksum për kësaj dhe mendum që është një shejtane. Dhe si me thon pak me shpëtu për kësaj shkum kush është ky që paska mall me fol me ne. Dhe e kemi pa thot dy gjëra ka ndallu. Ai ishte në shpell, thot krijimi i tij ishte më i madh që kishim pa për njerëzve dhe i lidhur fort. Në pranga. Dhe ai i pyet kush jeni ju? Dhe këto e pysin kush jeti. A i thot do t'ju tregojnë fund kush jam unë. Në basi të më tregojnë ju atë që do t'ju pysun. Kanë thonë, na pyt atëherë dhe në fund na trego kush je. Dakord? Ka pyt a i për disa gjëra. Për një vënd që kishte uj, për një vënd që kishte gjelbrim. Dhe kur sa i pyste ato i thoshin është këshu, thot e do vi koha që uj do zdo jetë më aty. Kjo vend ka që gjelbrum nuk do jetë më, dhe i tregoj për tre shenja, të cilat janë detaje që këtu nuk mund t'i shpjegojmë dot. Se s'kan lidhe dhe nuk ju njofin njerëzit. Ka thonë, ka dal profeti që ka ardhë ka arabët, pa e dit fare. Pa e pas i den këto qëshky njëri i lidhur në pranga që nga tregonaj për profetin Muhammed. Ato ishin kristian, po këshin dëgju që ka dal. Tha, ka dal profeti arab? Tek arabët? Ka thonë, po. Ka thonë, si është çështja e ti? Tha, në këtë kohë që ti po na pyet, ai ka triumfu dhe njerëzit po i binden. Pra ishte koha e fundit Medinës. Pra ishte koha afër, si më thonë, shlirimit Mekës, diku këtu, që njerëzit ja kishin njoft profetësin shumica dhe ishin duke u bind pra fjalës profetit alayhis salam. Ka thonë, mirë e bën që i binden. Kështu ka thonë për çastin, sepse dhe i ka shku në progres negativ kohë mas kohë. Këtu ka thonë mirë e bëjnë që i binden, se s'ka marrë umbra. E kuptonë që sfide, se Dejjali është e kundërta pejgamberve. Dejjali është e kundërta e Muhamedit a.s. Për ne ka thonë mirë e bëjnë që i binden sa të dalun. Dhe Dejjali është antikrishti. Ka thonë mirë e bëjnë që i binden, se s'kam dalun. Unë tha, që ofse a i ka fillu të triumfoj, që ka afru koha ime. Kështu ka thonë, ishte i lidh, është afru koha ime. Dhe, ka thonë me mu, do ndodhi kjo, ka të regu pasaj. Ka thonë, kohën që do lirohem, çdo vend që do shkoj do bëj fesaq katrim të madhë, përveç Mekës dhe Medinës. Ka fol drejt për zrejti me këto. Sa herë thot i afrohem Mekës dhe Medinës do më largojnë engjët për aty. Dhe s'mundem dot. Por do boj thot fesad anërsaj. Ku të gjej. Temime dari duke e tregu këtë dhe për kësaj është bu musliman, d'akord? Pejgamberi e ndërpren. Dhe i bjen mimberit me grusht. Dhe ka thonë, kjo është Medinja, kjo është Medinja, kjo është Medinja. A nuk ju pa të thonë. Pra në Medinë që o pejgamberi Zotit dhe Zotit e donë, a i zvjendot. Se pejgamberi e ka pas Dejjalin klas parë. Dakor se duhet të shpjegojmë të, ka qenë njerë duke ja shpjegu shokve, sa ato u trembën se ndoshta mas palmave, turmave është Dejjali. A qartë! Kishte zonë një qetësi. Dhe lutë e pak hera, ato thoshtë një Dejjali mrapa. Aq, se pejgamberët kur kanë fol, se i kanë ditë gjonat qartë. Dhe ka thonë, çpatët? Pejgamberi a.s. Ka thonë, çpatët? Thonë, pasha Zotin në i dërgum, i Allahu në është dukë si kur lëvizi, si kur është diku ke pemët. Pra aq qartë ja ka shpjegu. Dhe aq gjona interesante i ka thonë. Sa ne do t'i themi, po jo sot gjitha, se nuk mundemi dot. Ka thonë, sa t'jem unë, kështu i ka thonë, sa t'jem unë, ju dalë për Zot. Pra s'ka Dejjalë sa t'jem unë, po doli jam unë garantë. Qofse unë kam dek gjithë se cilit i dali për Zot vetës. Sa i është prove madhe. Pra ndaj ka thonë, nga Ademi a.s. A ka lind Ademi i pari? Deri sa të shkatrohet kjo botë, Dejjali ka thonë është fitnja, fesadi, shkatrimi,
problemi më i madh që ka parë ndonjëherë kjo botë. Faraoni e këto janë lule. Krahasim me ç'është dëgjalli, e ka thonë me tekst qartë nga Ademi, derisa të shkatërrohet kjo botë, nuk ka parë ndonjëherë bota shkatrim më të madh dhe devijim dhe çmenduri që do i krijojë njerëzve dëgjalli apo Antikrishti. Se e përmend si Antikrishti pra se vetëm Isai alayhis salam që do zbresi, vetëm ai i del garant umetit islam. Thot nuk hyn dot në Medinë. Dakord? Në Medinë dhe në Mekë s'hyn dot. Po çfarë do bëj? Kur e shikon se si e ka përshkruajt pejgamberi alayhis salam Dejjalin, e ka përshkruajt me terma dhe tematik të botës moderne që po vjen. Akoma s'është. Interesant. Teknologjinë e madhe dhe shkencën e madhe që po i vjen botës që ka ardhur dhe do të vi, në një kohë caktuar, nuk po themi që shkenca ka probleme, duhet të kuptohem mirë me ato që na shikojnë dhe na dëgjojnë. Është duke u zhvillu bota me hapa të jashtëzakonshme, do vi një kohë gjatë tyre viteve, a shekujve, vetëm Zoti e din, që Dejjalli do ta mbizotroj dhe do ta përdori për keq. Kjo do kuptu. Dhe shisha ka thonë për Medinë, nuk hyn dot ka thonë Medinë. Në periferi, i mledh ushtrinë vet dhe i thot, a e shifni atë godin, nuk thot gjami, nuk ja zen goja me thonë gjami, a e shifni atë godinën e bardhë. Godinën e kështjelë, se që. Diçka, gjami jo jërë. Gjami jo, ashtu. Ndërtesën e bardhë. Për që ndërtesë bardhë ka pas në kone e pejgamberit alayhis salam, kure ka shpjegu pejgamberit, e ka qenë me kalamishte. Esa. Aty binte shiu, me dek pejmësh ka qenë gjamia. Esa. Ska pas as minar, as mirab. Binte shi, kara brënda, janë lag njerëzit. Kishte djelë të madhë, rëra ishte e nëzetë ose në i gjoj që shtronin. Qishte kjo e bardhë? Sot është e bardhë. A është mermeri gjallë, po ta shofësh nga largë, po ta shofësh me dronë, si nga. Dhe kemi qenë. Shue ka përshkrujt. Do thotë që e shikoni ndërtesën e bardhë, ajo është ndërtesa Ahmedit. Dhe Muhamedit, a.s. Nuk hyndot, po do krijoj tre tronditje, tre tërmete. Pra Dejjalli kur të vi, do ketë ndorë që ta trondisi tokën. Sa teori ka sot për këtë? Ka apo s'ka? Ka. Ka, por qoftë ndodha apo jo, kur të vi ai do ta ketë të fuqi. Do t'i japi Zotit Dejjallit si sprov fuqi që nuk i ka asnjë njeri. Ta përshkruaj Dejjallin në mënyrë amatore? Njeriu, super njeriu android. Android. Pra, njeriu i cili në të është bon ndërhyrje madhe. Qipat, sistemet, a i do jetë super njeri. Pra njeri, po me kapacitetet dhe fuqi që nuk i ka pa në jerë, njeriu në si përfaqë një tokës, përndaj thot nga Ademi, deri në kiamet, s'ka njeri që i afrohet në fuqin që ka i dhe në fesadin dhe shkatrimin. Elon Musk, a ka fillu me qipin? Për të trapelgjikët e për të verbrit e për këto, kjo është fillimi i shkencës në këtë drejtim, apo jo? Po nesër ku do shkoj kjo? Nesër mundet që me anë qipit, ne të kemi Google-in brënda në trurin tonë. Dhe flasim bashkë ne pastaj me Google-in ta ketë njëri ose informacion. Matrix, a? A jemi? Bojë ngjill dietar të mëdhej. Dakord? Po imagjino ai që do ta mbizotroj shkencën atë kohë. Komplotin që do t'i bëj ai dhe do të marrë drejtimin e botës. Kjo Dejjalli që ta shpjegoj me terma modern, jo muhabete kot. Dejjalli ka një synim, ta drejtoj botën si mas konceptit ti diktatorial. Do t'i shpjegojmë këto, sepse i kur arin fazën që thot jam zot, zgudzo njëri me falë mo pastaj. Edhe Miza e Milingona do levizi me urdhrin ati. Ku e kam këte? I bën tre tërmete Medinës, pra nuk futet dot, po ja kryon tre tërmetet në vajë. Pse për t'i tremë? Po, i teston. Dhe ka thonë pejgamberi do dalin nga ajo, hipokritët dhe ato me besim dobët. Sa i trondit që ti marri nga ana vetë. Ato që kanë besim dobët, thonë shpëtojmë, shkojnë këja i. Edhe ato që janë hipokrit, që janë me pesë qiftyra, si del situata aty shkojnë. Kush ka besim të fortë, thot, lanet qoftë, ashtu si që ka përshkrujt pejgamberi a.s. Qa ndodhë tjetër? Thot pejgamberi a.s. Dejjalli me
fuqi të madhe pra. Shumicën e botës në këtë kohë e kanë kontroll. Ta shpjegojmë tamam. Nga ana tjetër kush është? Është Hyjmeti Islam me Mehdin, tham kështu? Po Mehdi ka fuqi shumë pa dal Dexhallit. Del Dexhalli fillo bje fuqia Mehdit. Që ta shpjegojmë tamam. Mehdi, në fillim, që bashkon, a folëm për Mehdi, që është në raporte njerëzore. Po, nuk e kap dot, sepse ky ka fuqi shumë madhe. Shkencore, informacioni, pra super njëri, ka fuqi të mëdha. Dhe Mehdi, s'po ja del dot. Mbjeton bota islame, por ky është shumë i fuqishëm. Dhe një që është mrena në Medinën e pejgamberit alayhis salam. Ka thënë, del, po s'është as hipokrit, as besim dobët. Është besim madh. Del se është besim madh. Për çdo ky me tjerët, se tjerët janë, si tham, o hipokrit, hipokrit do thot me 20 fytyra. Ku dali aty e shkon, nuk ke parime. Kusht jep më shumë lek, aty jam unë. Kusht jep më shumë qefe, jam aty. S'kam shok, s'kam mik, s'kam amanet, s'kam bes. Është ky hipokriti apo jo? 500 milion fytyra, iq i mas vej tjetër si mas situatave. Ky është njëri katastrof. Dhe besimtar dobet me shpëtu. Na majt pak të në ky, po nuk e besej si zot, e besej qik, e kupton si arren njëri u vetën? Del dhe njëri, thotë, është i ri në mosh, por ka dy rivajete. Një thotë nga më të mirë dhe njerëzve në atë kohë, se një tjetër thotë më i mirë ja saj kohë. A i zdën t'ja di për Dexhall, e kush e ka bo Dexhallin. Shkon, dhe gjithë duke shku të për ullur, ky shko drejt. Po, dhe fillo të flasë keq për te. Se se ta ka do, të kupton tani, po flasin për fuqit madhe. Edhe a jeshan. Si e ndishtë një është mashtrus, shlidhe ka i me Zot, Zoti nuk shifet në këte bot, Zoti gjithësis të e lavdru. Edhe vjen problemi që dun me evra. Kur dun me evra, i kujtohet që Zoti thojnë, këshua, thotë profetë e zelam, thojnë, Zoti nga ka thonë që më zboni vrasje, pa më thonë mu. Shife ku ka shku më abedi, keq fare. Zoti nga ka thonë, mos me vrasi njëri, deri sa ti marim leja ati. Kur i thojnë është një që të shane kështu, nga natyre dhe gjallit do jetë që nëzajet shpejt. Dhe del vetë. Sfidus. Edhe ky e ofendon dhe nësui, thotë ti e mashtrusi që nga ka lajmuru pejgamberi alayhis salam. O Zot, kur do zbrej si isa të të vrasi ty, është i drejt për drejt. Po, nuk pyta i fare. A i vdekin se ka si gjo, ky djali i ri. Ku ka shku fuqia dhe gjallit? Ku ka shku mashtrimi? Ku do shkojnë besimtarët e dobët? Ku do shkojnë njerëzit që s'kan orientim? I thot gjithve, se tani nuk e kështë kishte koqës, ku zotë njëri me ofendu. I thot gjithve, më qofë se unë këte njëri e vdes dhe njallë. Qa do thoni ju? Tha më shumë do të besojmë që je zotë. Hadith i vërtet, ha? Po flasim që ka thonë pejgamberi alayhis salam, pra Dexhalli do t'i jepet si Isai, a tham antikrishti. Isai alayhis salam ka ngjall dekurit dhe ky e arrin këtë fuqi. Jo me xhin dhe me shejtan, se do i shpjegojmë dhate, reale. Dhe e vdes te djalë i ri. Dhe i jep jetë prap. Po, një nga sfidat e kohës tonë sot është që të zgjatet jeta dhe pastaj njeriu të bëhet i përjetshëm. Mos kështu apo jo? Është nga sfidat e kohës. Ky do e shfrytëzoj keq pastaj. Se njëti aktualisht është i mirë, që njerëzit jetojnë më shumë, të jetojnë me performancë të mirë. A është kjo qëllimi? Kurse Dexhalli e shfrytëzon atë për fuqinë e vet dhe për të shtyp njerëzimin. E ndan këtë djalë të ri edhe i jep jetë. Ja ka dhënë Zoti këtë për të sprovu njerëzit. Për të verbrit që e ndjekin t'ia mushi me një tamam, të shkojnë bashkë atë në xhenem. Dhe kur i jep jetë, tani gjithë duke brohurit e gjithë duke i bo lavd e gjithë duke e lartësu Zotin, ky djalë i ri thot, pasha Zotin tani më mush mendja më shumë që ti je Dexhalli, se këtë gjë, po, këtë gjë e ka lajmëru pejgamberi alayhis salam. Thot pastaj, këtu fillon rënja e Dexhallit dhe ardhja e Isait. Po s'kemi marru me Dexhallin, po tregojmë pjesët, ha? Dy sekuenca dhe nesër do t'i kthehemi prap. Thot, këtu fillon regresi Dexhallit me këtë djalë të ri. Disa thojnë mund të jetë Khidri alayhis salam, po menime. Profetin këtë rast e ka shpjeguar si ideal i ri, pra në mosh, por që i ri. Dhe këto thot don ta vras prapa, po ti bëj dëm, nuk mundet dot më. Dhe këtu fillon regresi i Dexhallit nëpërmjet sebebit njeriu më të mirë të asaj kohe.